Me rastin e 19 vjetorit të themelimit të Universitetit të Dedovës, janë bërë homazhe pranë varrit të themeluesit dhe rektorit të parë të këtij universiteti, profesor dr. Fadil Sulemani. Udhëtesia më e lartë e këtij universiteti në krye me rektorin Vullnet Ahmeti, familjarët e të ndjerit Fadil Sulemanit, senator, profesor dhe student, kanë vendosur kurora me lule të freskëta pranë varrit të njeriu të parë të Universitetit Shtetëror të Tetovës. Rektori Vullnet Ahmeti theksoi se Fadil Sulemani dhe familja e tij sakrifikuan gjithçka për universitetin e tij. Sot bëjmë homazhe para pishtarit, themeluesit, dietarit, më të madh të popullit shqiptar, që nguli këmbë që sot Universiteti i Tetovës graviton në shumë fusha dhe në shumë lëmi edukative dhe shkencore. Andaj, Zoti e bekoft Universitetin e Tetovës. Profesor Fadil Sulemani bëri një vepër shumë të madhe për interesin e gjithë shoqërisë, mbar kombëtare dhe gjithë popullatat e këtyre trevave që jetojnë në vendin tonë. Ndryshe, profesor dr. Fadil Sulemani ndroi jetë në moshën 73 vjeçare më 11 shkurt të këtij viti dhe ishte themelues dhe rektori i parë i Universitetit Shtetëror të Tetovës.